Biri babit, që të rëzohesh në atë profesion nuk është dobësi, por është shtytje që të ngrihesh akoma më i fort. Që kur isha i vogël, kisha vetëm një ëndër, të bëhem portieri më i fort në botë. Edhe prandaj jetoja vetëm për futbol. Stërvitesha të rërën e ditë, për bëhen ëndrën ti me realitetë. Jam lindë dhe kam jetuar vetëm me një erone në jetën time, edhe ai është babai im i dhulim, Fotaq Shtrakosh. Miqë janë Tomas Trakosha edhe kjo është historia ime. Kisha kuptuar në qenë në fillim që do ishte vështirë. Ti ke nga shpia vetë, po ishte për ëndrën time dhe prandaj nuk e kisha problem. Normal, kur shumë njerëz nuk kishin besim të mua, mua më donte vetëm besimi familjes edhe besim që më kishte treguar treneri këtu i Nxagi edhe drejtori teknik i Gitarë. Numri një është diçka më shumë nga një numër normal. Gjithmonë mbaja mend portieri ishte i parë që pagonte gabimi, po edhe i fundi që përzohej nga ndeshja. Portier ka një detyrim gjithmonë. Të marrë aksion apo jo, po shumë shpejt. Pozicioni ke ishë portieri? Ndoshta. Po keni provuar do njerë?